Nga 7.2 miliard njerëz në të gjithë botën, mbi 3 miliard janë të rinë në moshën 25 vjeç, duke shënuar numri rekord të popullsisë deri më sot. Të rinë përbëjnë 42% të totalit të popullsisë në të gjithë botën, nga të cilët 1.2 miliard i përkasin grup moshës nga 10 deri në 19 vjeç. Raporti OBSH-s i dedikohet kësaj grup moshe, duke u referuar ndryshimeve emocionale dhe problematikave në shëndet. Në këtë tranzicion neurologjik, fizik dhe emocional, adoleshentët, raporton OBSH, ekspozohen ndaj produkteve të dëmshme siç është duhani, alkooli, droga, si dhe përballjen me rreziqe më të mëdha të dhunës, duke përfshirë vrasjen, lëndimet, trafikim, të cilat mund të shkaktojnë probleme të shëndetit mendor, depresioni, ankthi, vetkënaqësia, abuzimi me substancat dhe varësia ndaj lojrave. Të rinj gjithashtu mund të përballen edhe me çështje të shëndetit seksual, siç janë sëmundjet seksualisht të transmetueshme ose shtazania në moshë të hershme. Sipas gjeteve të raportit, 3000 të rinj vdesin çdo ditë në botë, kryesisht për shkaqe të parandalueshme, siç janë aksidentet në rrugë, komplikimet e shtazanisë ose lindjeve të hershme, ose për shkak të HIV-AIDS-it. Për sa i takon vdekjeve, në Europë shënohen 17 vdekje për 100.000 banor për moshën 10 deri në 14 vjeç dhe 44 vdekje për 100.000 banor për moshën 15 deri në 19 vjeç, duke qenë kështu kontinenti me numrin më të ulët të mortalitetit. Kurse vendet që kanë mortalitet më të lartë tek të miturit janë vendet e Afrikës, 363 vdekje të adoleshentëve për 100.000 banor.